Kryetari i Partisë së Parë Shqiptare në Maqedoni, Partisë së Prosperitetit Demokratik, Nevzat Halili dhe bashkëpunëtorët e tij, pas nënshkrimit të peticionit nga qytetarët e mbledhur në sheshin Skënderbeu në Shkup, ka shpallur Republikën e Ilirdës. Në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, u aprovua edhe deklarata e vetëvendosjes për paqë, ku kërkojmë që Republika e Maqedonisë Unitariste të ridefinohet si Union Konfederal i Republikës së Maqedonisë dhe Ilirisë, gjithsesi i Republikës së Ilirisë dhe Republikës së Maqedonisë, sipas modelit të Unionit të Dikurshëm Serbi dhe Mali-Zi. Nevzat Halili një herë është ka kërkuar nga kryeministri Nikola Gruevski, që sipas shembullit të ish kryeministrit belg, që dha urdhër në vitin 1970, që Belgjika të federalizohet, edhe Gruevski t'i jap urdhër parlamentit që të filloj procedurën për federalizimin e Maqedonisë. Ndryshe, referendumi për autonomin politiko-territoriale të shqiptarve në Maqedoni, apo e njohur si Republika e Ilirdës, u mbajt më 11 dhe 12 janar të vitit 1992, si kundër përgjigje ndaj referendumit për Maqedoninë e Mëvetësuar, i cili u bojkotua atë kohë nga shqiptarët për shkak të kushtetutës që ishte në disfavor dhe diskriminuese për ta.